Kanë kaluar vetëm tre javë nga emrimi i kreu të rritë bashkisë të Tiranës e me gjithate këj institucion, ka filluar të trumbetoj punën e bërë për mbledin e taksave të biznesit. Dretëria e tatim taksave në bashkin e Tiranës në përmjet një njoftimi për shtyp ka bërë të ditur se ka intensifikuar kontrole dhe aksionet për mbledin e borgjeve të biznesit. Nga kjo dretëri bëhet e ditur se brënda tre javësh janë arritur të ardhurat nërko që është shtuar numri i kont Inspektorët e datim taksave ka njësur punën për mledin e borgjeve dhe marjen e masave në rastet e konstatimit të paliqë shmëris në teritorin e krye qytetit. Si pas bashkisë të tyranës, nivelli i mledjes të taksave dhejë në fund të muajtë korik ishte në masën 55%, nërsa për muaj nguqështë është të rritur me 13%, pra ka rritur dhejë në 68%, krasuar me muaj nguqështë të vidit të kaluar. Drejtoria e tatim takseve ka njëftuar subjektet 377 bizneset e mëdha dhe 224 bizneset VIP, duke u bërë të ditur detyrimet që ata kanë. Tyre subjekte vë është bërthirje për respektim të afateve për shlyrën e borgjeve, duke u kujtuar se në rast të kundërt nuk do të përfitojnë do të nga ligji i faljes së gjobave, dhe si pasoj, do të mbetit në fëgjit dhe detyrimi edhe penaliteti. Inspektorët e tatim taksave kanë dëritur kontrolet në teren duke evidentuar edhe marmasa në rastet e mos respektimit e ligjit. Kështu janë evidentuar 369 subjekte trektare të paregjistruara dhe janë marrë masat për futin e tyre në skemën e pagesës e taksave. Gjithashtu në bashkëpunim e policin bashkëjake janë marrë masa për lirimin e hapsirave publike në kryo qytet, në 227 raste edhe rikthimin e këtyre hapsirave për qytetarët.